Unë së erdha këtu për të bërë debat, po sa herë del ky që unë kam quajtur një useful idiot, apo idioti do bishem, ta kam thënë, mos e shfrytëzo këtë foltore të zëvendësosh gjykatën e Tiranës. Në gjyq je për shpifje, madje nuk e paraqitur atje për shpifje, por nuk mund të shmangesh gjatë. Dhe them drejtën, ti agron një rast interesant, se gjithmonë ma bëjmë pyetje njerëz. E para njëherë ti sfidon ligjet e natyrës se si ka mundësi të bësh ti i pastë me këtë pamjen tënde dhe me ato budallëqe që nxjerr nga goja. Dhe ti duhet të jesh një rast i mirë për të studuar dhe unë simpatizoj sepse me ty ngjall besimin e shumë njerëve se si mund të bësh i pastër. Realisht për shkak të asaj që ti transmeton. Dhe të kam thënë, po që për ndërtim, shiko atë ndërtimin tënd aty te rruga e ambasadës holandeze, se ke ndërtim aty dhe je i fshehur me emër tjetër. Kështu që edhe njëherë po them, mos e zëvendëso gjyqin civil me parlamentin civil. Paraqitun gjyq, i vërteto atij ato shpifjet e tua dhe të lutem më trego sekretin se si një budalla mund të bëhet i pasur sepse do i jepje shpresa miliona njerëzve.